popolo italiano è... Non il popolo, ma il popolo. Ancora una volta? Il popolo italiano... Dio mio, stai o non stai attento? Stat prilli e mbanmend. Stat prilli të kujton gjë? Stat prilli. Kujton poshi? Ha? Qëfar të kujton stat prilli? Pështimin e Italis. Pikrisht, për këtë do të pyesja, bravo. Ata që qëlluan atë dit? Muja e gjërnekur. Bravo. Ata ishin tradhtar apo patriot që e bën atë punë? Patriot, rrë. Patriot këta. Kurse ata ishin pushtus. Shpon bat aty, u ndrështon shohu kanan. Ile në qami. Fashisto! E mban mund 7 prillin e 39-ës? Po. Qëfar të kujton? Italis, luftën. Bravo. Las... Po, bën njërë këta që i qëlluan atëre italianat? Jo. Mamma mi. Ajo! Po, shikyr që gjitha një njeri me tru. Qëta më bënë italianët, ne? Asë një gjë. Ne bëmë. Ne ve bëmë. Ja, kishtë për mbledhë, gërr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 r
Gjithmonë mirë kemi parë. Mirë. U dije jo se qëron faqizmi, e kina në me bërsh tja kalëzëm. Si dove kjo punë, thuaj? Si dove, misubit. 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 Se ne ta faqizmi ka një të mirë qëtëm, pa i zdoj që të prishët feja jonë. Feja jonë e mëslimonizm. Ma të më bën gabim ata që bën, apo bën mirë? Mirë më bën. Po ne na kështë mojë gjemoni kështë bën mirë. Po s'na mori pra. Më të mbaruar, po shtu si më të mbaruar kanë qenë këtu në Shqipëri. Kë do ti? A gjemoni na kishte marrë? Mund të turkut na kishte marrë thuaj. Po edhe turku. Po si ishte kë? Deri Çaves. Unë ngel fare. Fare, edhe fare kena po të ngel. Po mirë pra për 7 prillin po pjesëm. Ë? Për 7 prillin. Ç'a të bëj? Për 7 prillin po pjesë tash. 7 prillin ka historinë tjetër më fona sot. Fiu peshi se na vrau. Po ka qenë tërheqje taktike. Ç'a taktike, ç'a taktike? Ne u trembëm në skuana. 7. 7 prilli. Shtirimi i Shqipërisë. Kush? Shtirimi i Shqipërisë. Si e tha? Na sulmoi Italia fasciste. U vra Muriel Kinaku. Etjerë, etjerë. Ishte bazicone, se këto nuk e thon. Nuk e thon, jo. Ja. Këto po pjesë nuk e thon. Baskupi, Baskupi. Po pra. Ai. Pa qen trimaj. Shumë trim. Ta nuk e thon. Baskupi. Nuk e thon. Nuk shohemi me zogun. Mo bete për një temë gjithsen, për një grua. Shershe la fam, që do të thotë se bebi Sherrit është fëmra. Ka patriot sot? Ka punuar gjithë jetën me ministrën. E kë? Shoferi ministrët, kam tjerë shoferi i kadrejës bio 16 vjetë. Edhe për këto jam i sigur. Rakimë. Rakimë bën shumë mirë, se sot kemi 81 vjetorin, e? Pa. E kujt? Ku humar rrësur e rej? Ka pështuar Italia. Italia fasciste. Po. Në 7 prill apo jo? Në 7 prill, po. E mban mend? Po, po, po. Ti luftoi, kush luftoi atë ditë? Mban mend? Ku më mend në Spanjë Malia, ku më rreshuran? Jo, në Spanjë Mali jo, jo. Ku ku ndiu? Dhe kur Spanjë Mali. Mu jo u? Mu jo? U Kinago, a? A pra të shtir, a pra, ja. Ai mahdi, ai mahdi. Filove, filove mirë. Ai mahdi, ha? Dhe ku vra mu jo Kinago, ha? Nuk di gjallë për tërë. Në du, du? Në durës? Në durës, pra, në durës. Në durës, pra. Je më mirë nga të gjithë, dhe? Shiko, Samir, je? Goda e parës kjo? Je, treta. Marshat ligat, je mirë shumë. Në pashim. Ajde, bështje. Ta kaloni mirë dhe gëzurje, edhe mos u katë virusi fare.